dhe ja, kanë nevojë me vozë. Apo mblen me full apo po fleti? Jo, urna, urna. E po mirë dhe mbleja, nëse jo, jo, s'po ndomi. Lejem të flas. E para, AKI-ja ka dalë dhe sot e ka përmend vetë Zoti Beg Berisha që nuk ka prova që mund të lidhen me Helmim Ganiriu, që do të thotë ende nuk ka sakt zyrtarisht, por nuk dyshohet ende që mund ta ketë bërë dora njeriu. Nën dy ende dyshohet që mund të jetë bakteriale ndonjë helmim me bakterie, por nuk ka zyrtarisht nga IKSHPK-ja, as nga policia, as nga shëndetësia që ka të bëjë me ndonjë helmim nga dora njeriu. Pra ne duhet presim, ti marrim këta njerëz të cilët kanë punuar edhe më herët sot janë drejtori i Institutit Kombëtar, është drejtor që 10 vjet. Pse po ngutemi me marr sot vend jo nuk a peshë çka po bëhet. Të ndalemi, të shohim se çka po thotë Instituti Kombëtar ditëve në vazhdim, çështja është stabilizu, numri pacientëve ka ro, gjithçka është ka hetuar nga institucionet relevante dhe opozita çdo herë. Po thonë se Kurti s'ka pas nevojë më këtu në Kosovë. Dëgjojmë sa qytetarët kanë pas shqetësim, tash ajo piktura se çka ka ndodhur, po shkon duke u plotsu. Por në ditët para e kaluara diskutoje për lloj-lloj pista dhe ishte shqetësimi për gjithëshëm mos e cenu edhe siguria e vendit dhe dikush e ka shkaktu këto. Po mirë, a mendoni ju që kryeministri nuk i din këto puna? Edhe pse është atje? A mendoni se duhet ta ngojmë dikën nga opozita çka po thotë pse nuk është këtu? Institucionet relevante janë ata që vendosin a duhet thirrët siguria në Këshillin Nacional për Siguri Kombëtare. Nuk jemi ne deputetët. Por kryeministri ka vlerësuar situatën sipas jush. Po mirë, kryeministri dëgjojmë kryeministri drejtori i policisë i FSK-s, drejtori i AKI-s i përgjigjen kryeministrit, edhe me organogram një këshilltar ti, edhe të presidentës. Është presidentja, këtu ka qenë presidentja. Presidentja është shefe e forcave të armatosura. Pra, unë mendoj se nuk ka qenë vendi pa lider. Pra, ka qenë presidentja e vendit, ku edhe FSK-ja. Pra, duhet pak edhe mjaftë shpjegu që është edhe një lider. E në këtë rast është presidentja Uniteti Popullit. E ajo drejt për drejt e komandon FSK-n. Dhe kanë shku i kanë marrë mostrat, a ka pas zhëra kimike, apo ju. Andaj unë mendoj që tërë kohën është ka lëdot... Duke di se ka qenë një vizit në një simpozium, edhe kjo është ngritur si qështje, pasi po të ishte një vizit në White House, shpit, bardh, hajde, që po ka shumë në rëndësishme. Po, qëka ko lidhe kjo punë? Po, simpoziumi me rëzikën e jetës së qytetarëve. Drinë në Greqi, apo diko, neve shteti grek nuk na një. A është është? E vërtet. A ka pasë me kryeministrin e Greqisë dhe ministrin e jashtëm dhe ministrin bëjtës takim? Po, dhe po punohet që ndështë të ndonë njoj. Pra po thoni jo, nuk ka qenë, ka qenë nivelli, maj lardrin. Nuk është ashtu si shtë njo. Po i ka kryu ato takim? Po nuk e di una i ka kryu asë i ka kryu. Të pak të mështu... E po mirë dhe, unë vesh po du me të regu që nuk e dim se qka është bërë më tutje ati. Por unë po them që kryeministri i vendit opozita e ka dhe si ju ka bo që shtot popullë bauk. Si të përmenet e emri Albinit, Albini, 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 Albini paradite, Albini mazdite, Albini ditën. 51% o kry kjo punë. Po e kini fitu zgjedhë, po mirë dhe, e qka tash jo po mungën Albini. Albini nuk ka drejtori Institutit Kombëtar, Albini nuk ka drejtori policisë, Albini nuk ka drejtori AKI-së. Këtë ta kanë mi kry punë, mos me ndëni që kryeministri vendit nuk është kryeministri vendit në informu se qka përndohë.